Një konflikt mes dy kushërinjve për pazare të prishura ka degeneruar në përplasje me armë në Mamurras, duke lënë pas një të vdekur dhe katër të plagosur, nga të cilët një në gjendje të rëndë. Sipas policisë së Kurbinit, Dorian Mamli, person që ka mbetur i plagosur, ka qelluar fillimisht me pistolet drejt Enrik Mamlit, i cili është kundërpërgjigjur me Kalashnikov. Nga plumbat ka mbetur i vdekur Naim Tafa, që udhtonte në të njëjtin automjet me Dorian Mamlin, ndërsa u plagosën Indris Tafa, Besi Xhetani dhe Altin Çoku, i cili është në gjendje të rëndë në spitalin e traumës në Tiranë. Dyshohet se dy kushërinj Mamli kanë qenë të përfshirë në rrjetin e trafikut të prostitucionit në Itali dhe konflikti mes tyre ka nisur kohë më parë kur ata jetonin në shtetin fqinj. Pak para shkëmbimit të zjarrit, ata ishin takuar në një lokal në Mamurras për t'u pajtuar, por kjo përpjekje ka dështuar. Ngjarja që u shënua në mes të ditës në qendër të qytetit ka terrorizuar banorët. Pas përplasjes me armë, është arrestuar Enrik Mamli, i cili braktisi mjetin në tentativë për t'u larguar. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të konfliktit mes dy kushërinjve.